3. Zonë e lirë me mbi të anda mësës, në sapo ido në këtë po 3. Pjesë të 3 të emisionit. Live në klan High Definition, po 3 aguar. Po, pjesë të 3. Ritransmetimi nesër, në orën 11 paqerek, para dite. Edhe pas nesër në klan Kosova. Jemi në studio me Golden Eagle, pia ju e preferuar në Lige Sofi, nga një Golden Eagle për gjithë tëftuarit e mi. Jam në studio me Erli Muratin, e gazetë shqiptare, Stonila Meqon e ABC-s, Anila Bashën, shqiptara.com dhe Arion Suron e Mapos, ndërkohë që kësa po kam ftuar dy personazhe, të cilët ju mbase nuk i njihni sepse nuk është se jetojnë në Shqipëri, po kanë ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës me rastin e një konference që po zhvillohet në Tiranë me mbështetjen e Fondacionit Soros për veshtirave të Ambasadës Amerikane, lidhur me çështjet e gejve, pra komunitetit LGBT në Shqipëri. Janë dy Amerikanë, dy histori, janë dy homoseksual të deklaruar, Kevin dhe Mindy, të cilët janë këtu sonte në fakt për të dhënë një mesazh në mbështetje të këtij komuniteti që në shumë në rasteve është i diskriminuar në Shqipëri. Me qëra fjala, unë para se të komentoj aktualitetin politik të javës me kryeredaktorët, sigurisht që jam shumë kurios që të di pak historinë, të na i thot pak, të na i tregoj, na i rrëfej Mindy. Mindy, nëse munden e rrëfeni me pak fjalë, ju që jeni antropologe dhe aktiviste. Në fakt dhe Stonila Meqon i bëri përshtypje pak më parë, më tha Arian, ishte shumë interesante historia e Mindyt, se si shtëpia e saj ka shërbyer për 4 vjet si bazë, shtëpia e saj në Tiranë, pra shtëpia juaj në Tiranë, ka shërbyer si bazë e rigjallërimit të lëvizjes gay në Shqipëri. Çdo me thënë Mindy. Atje vinin gjithë gayt shqiptarë dhe mblidheshin fshehurazi dhe bënin orgji, jo nuk ka lidhje. Ishte batut. No. It was a place where a few Albanian gays would come together and try to talk about how we could make life better. Një sekondë, Mindy, të jurkoj ndjes, sepse duhet që dëgjoj çik më shumë zërin e përkthyesës fakt. Le dëgjojmë nëse mund të ngrihet pak audio e përkthyesës, ta dëgjojmë se çfarë thot. Po Mindy. It was a place where we would come together and have lasagna. Ishte një shtëpi, një vend ku ne mblidheshim dhe hanim lasagna. Sa e bukur është Mindy? Mindy is beautiful. I cooked lasagna once a week for, I don't know, a year and a half for some Albanian gays who wanted to try to change and make life better in Albania. Për të bërë që disa shqiptar gay të kenë një jetë më të mirë në Shqipëri. Po pse pikërisht lasagna, Mindy, dhe jo një gjë tjetër? Don't you like lasagna? Jo, unë kam shumë qejf, po pse juve ju shkoj mendja direkt te lasagna? Because I know think of lasagna, not something else. Because I know how to make lasagna really well. Because that is what I... Opa, gjithmonë problem për kthimi, sigurisht. Po përkthyesja? Më dëgjoni? Po, dëgjojmë, pa merak. Okay. So, atëherë, ishte lasagna sepse ajo ishte çka dia të gatuaja. Dakor. Mindy, si është puna, nëse mund të pyes, sa gay shqiptarë dhe lesbike shqiptare vinin në shtëpinë tuaj? Janë shumë, se ne nuk e dim, ata nuk shfaqen shumë. Një ose dy janë shfaqur deri tani. Okay, so maybe it depended on the night. We were the organizers. Varet edhe nga mbrëmjet. Maybe 5 one night, maybe 10 another. This is not Mundet që një natë të ishin 5, një natë tjetër të ishin 10. But let me be clear, this is not all the Albanian gays. Megjithatë, më lini të jemi qartë, sepse këta nuk ishin të gjithë gayt shqiptar. These are those of us who are trying to be organizers. If you go somewhere else, këta ishin disa prej organizatorët e tyre, me të cilët ne organizoheshim për të vajtur diku tjetër dhe për të organizuar të tjera gjëra. But I only cooked for the organizers. Por unë gatuaja vetëm për organizatorët. Megjithatë, Mindy, jam shumë kurios ta di, me që ju kam në studio për ftën nga rasti, ju jeni e martuar apo jo me Melisën? Ju keni punuar ju në Ambasadën Amerikane apo Melisa? Melissa. Melissa. Po, Melissa. Po, është vërtet, Mindy, që në fakt Melisa, e cila ishte punonjëse e Ambasadës Amerikane, nuk ishte drejt ju ftonte ju në ambasadë, ligji i Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk lejonte që një grua të ftonte bashorten e saj, nëse ishin dy, nëse janë lesbike dyja, ta ftoi në ambientin e punës. Është vërtet kjo gjë apo jo? Që ju s'keni shkelur asnjëherë në Ambasadën Amerikane? I'm sorry, I couldn't. Can I have a translation again? Hajde Sofi, mos. A vash Sofi, jo më aq fort Sofi do më heqësh pudrën po. A Mindy? Ti përkthyese, të lutem, sepse jemi keq shumë me përkthimin, pa që s'di anglisht, Sonila, ja, ky është momenti tani që ma ukoj vetë. Që s'di anglisht.
I was allowed to go into the embassy. I was allowed to be there in the house. Unë lejohesha të shkoja në ambasadë. But the embassy changed. There was a change in the embassy Por policy ambasada i ndroi politikat e saj. during the time that I was here. Gjatë periudhës kur unë isha këtu. President Obama and Secretary Clinton changed Presidenti the policy. Obama dhe sekretari për shtetin Clinton e ndryshuan politikat. And so by the time I left, I was recognized as a family member Dhe as opposed kështu vetëm to kur larguam u njoh si pjesëtare e familjes. as a member of household. But this is boring bureaucracy. Por kjo ishte thjesht burokracie e mërzitshme. But it was better for me. By the time I left, it was Megjithatë better. për mua kur u larguam ishte më mirë. Tani ju me Melisën, sa ko keni që keni nga Shqipëria, Mindy? 2 vit. 2 vjet? Po. 2 vjet. Dhe keni dhe një fëmijë, keni adoptuar një fëmijë apo jo? Apo dikush nga ju ka lindur një fëmijë? Yo. Melissa did. Si? Melisa e lindi fëmijën. Melisa lindi fëmijën. Po. Po e lindi fëmijën kur ju ishit bashkë apo jo? Yes. Atëre mund ta dim qofse nuk është shumë indiskrete si pyetje, por mund ta dim si lindi kjo fëmijë, pra Melisa duhet të kryente marrëdhënie me dikë tjetër apo vajti shkojnë në bankën e spermës dhe si jemi shumë kurioz ta dim. No. Yo. Sepse jo. You want to know? I can tell you. Me qenë se doni ta dini, jo, nuk është kështu, me qenë se doni ta dini, mund t'ua tregoj. Unë po vdes nga kurioziteti, po. Ndaj nga kurioziteti. Okay. I have a very close friend. Kemi një shok shumë të ngushtë. We used a doctor and a fertility bank. Ne vajtëm tek doktorin në bankën e fertilitetit. E pra, atë thash. He went to the fertility bank. Ai Later, Melissa went. shkoi në bankën e fertilitetit dhe Melisa. Po nuk ishte i panjohur. Po është. Nuk thash ishte i panjohur. Po që kjo është procedura, pra në mjet bankës fertilitetit i quajnë. No. He's my best friend for 20 years. Fertility bank. Pra nuk pati kontakt seksual midis shokut tuaj të ngushtë dhe Melisës. Jo. Ne si e thot me një frikë pa parë. Me qëra fjala, fëmija është vajzë apo çun, çfarë është fëmija? Çun apo gotë? Çuni. Çun. Po. Sa vjeç është Mindy? Po, oldis. Tani 6. 6 vjeç. Po. Është i lumtur me ju apo jo, me ju të dyja? I hope so. I'm happy with him. Shpresoj që po, unë jam e lumtur me të. Fantastike. Me siguri tani që po na dëgjon shqiptarët, sigurisht që edhe ju e dini duhet të jenë pak të çuditur, sepse shqiptarët derpasere reagojnë keq ndaj lesbikeve, ndaj homoseksualëve. Sigurisht më shumë ndaj homoseksualëve, lesbiket i kanë qef përgjithësisht, domos çunat po. Po ju e dini për shkakun që tani jeni duke shokuar në shumë familje shqiptare apo jo, Mindy? Tani që po tregoni këtë eksperiencë. Me sigurisht shumë më shajnë, thërba ky çani që ka i degeneruar, si vetë na fotoj gjëra në emisionet gjitha këto. Çfarë duhet thoni shqiptarëve që po e dëgjojnë dhe që nuk janë dakord me këtë mënyrë jetese? Është lezetshme se while I was here, I did a lot of lectures. Dëgjoj do të nxjerr jashtë atje. And I heard a lot of things from a lot of Albanians. Dëgjova shumë histori nga shumë shqiptarë. And I heard a lot of good things. Dëgjova gjëra të bukura, por edhe gjëra të shëmtuara. I also heard a lot of curiosity. Gjithashtu kisha edhe shumë kuriozitet. And if you get called a degenerate, I was called a degenerate first. So I was in a lecture where somebody called me a degenerate. Isha madje vajta edhe në një leksion. Nuk e kuptova këtë. Nuk dëgjohet mirë. Jo. I don't listen. I can't hear you, Mindy. Okay. I said, Dakor, po. Dakor. Tani Mindy ju jetoni në SBA apo jo? Po. But I will say that it is only with conversation and with hearing all the perspectives Por po thoya që gjithçka kjo ka të bëjë me bashkëbisedimet dhe me perspektivat të cilat kam dëgjuar. That there's a possibility to learn. You were curious about me, about my child. Të mësosh. It's okay, I tell you. Derisa punoni këtu me fëmijën tuaj, është shumë mirë, mund të punohet. And if people have difficult opinions, then we have a conversation about it. Dhe nëse njerëzit kishin mendime, opinione të ndryshme dhe më të vështira, atëherë ne mund të flisnim me ta. But ultimately it's about the right for everybody to live their lives in the way that makes them feel comfortable and happy as long as they're not infringing upon others. Por secili ka të drejtën që të jetojë jetën në mënyrën e vet, pa i krijuar probleme të tjerëve. Mindy, me që ju kam këtu të përfitojnë nga rasti, këtu me siguri ju keni jetuar... Keni jetuar shumë kohë në Shqipëri, apo keni jetuar 4 vjetë, mos gaboj? So you lived here for 4 years. A mund na thoni, sigurisht nuk duam emra, se emrat ju s'keni drejt i thoni. Can you tell us? A mund na thoni për shembull ka këtu goca këtu në klan për shembull që janë lesbike dhe që kanë qenë në shtëpinë tuaj?
Sigurisht pa emra, po ti jemi brenda, ti jemi korrekt dhe në fund. Is there anybody here at Klan who visited my place? A ka ndonjë person në Klan që ka vizituar shtëpinë time? Jo, po që është lesbike dua të them My place që is small. Who's lesbian here? How can I know this information? Këtë nuk mund të di. And at my place, you have to understand, at my place there was only a few of us that met regularly. But at the parties there are many. Ndërsa në partit që zhvilloheshin kishte shumë. And the party is only a small number. There are many, I mean, okay, it's... I met all kinds of people while I was in Albania. Megjithatë në parti përsëri kishte njerëz të tjerë dhe unë kam takuar shumë njerëz të ndryshëm në Shqipëri. And people who I was very surprised to I remember one time njerëzit ishin I did a show on opinion. Surprizuar. Mbaj mend që në shfaqjen tuaj në emisionin Opinion. The next morning, somebody asked to have a coffee with me. Dikush më kërkoi që të pinte një kafe me mua. Somebody I'd known for a long time. Dikush unë e njoh prej kohësh tashmë. And I was surprised to hear her story. Dhe në fakt unë u habita nga tregimi i historisë e saj. Se kuptova mirë, unë bëj fjalë shqiptare. E kanë ndjekur në opinion? Ha? Ne ka kërkuar takim? E ka gjuajtur me fjalë. Ose për të mësuar diçka më shumë. Se për të shkuar kuriozitetin. Mua ku më shkon mendja për keq, çfarë idiotë jam vetëm për aty. Me qira fjala pse çdo pyes jam. Mindy, ku e keni pas shtëpinë këtu në Tiranë, që ta imagjinojmë pak si vimin atje te baza juaj në Tiranë. You want the gay history of Tirana? You want me to take you on a tour? I can take you on a tour of all kinds of interesting places in Tirana. The places where we had coffee, the places where I lived, the places where we went to dance, the places where I went to eat. Ku jetonim, ku venim për party, për të kërcyer, për të ngrënë. We are everywhere all over Tirana. We've been in all kinds of places. Ne jemi kudo në Tiranë. Kemi qenë në shumë vende në Tiranë. Po i keni sekret, nuk i thoni dot apo jo? But this is a secret. You can't tell us. Where my house was? It was in Solita. Ku ishte shtëpia ime? Shtëpia ishte në Selit. Në Selit? Po. Te diku këte nga kodra lart nga shtëpia e Bushatit andaj nga në Selit. Nga shtëpia. Në Selit? Nga shtëpia e Pamirtopit. Nga shtëpia e Bujani Shanit, pose dhe Bujari e thonë. Dakor, në Selit. Bukur shumë Selit. Tamam bazë në Selit e. Ku kishit ba. Mindy ku ka bazën Selit e, sa bukur. E me qëra fjala Kevin, arrimi mbrëma Kevin Sezam, ju jeni redaktor i revistës së famshme Vanity Fair, revistë e njohur kjo Vanity Fair, jeni gay deklaruar, Kevin në SBA dhe autori i librit bestseller Mississippi Sisi, ku tregoni për jetën tuaj si një gay që i është dashur të jetoj diskriminimin në Mississippin e largët. Ç'është kjo histori, pas më thoni se pse ndodheni në Tiranë, ju edhe Mindy, më tregoni me pak fjalë kur thoni që jeni diskriminuar në feminin tuaj dhe në rinin tuaj, ç'ka ndodh realisht, ju kanë rafur, ç'ka ndodh në momentin që morën vesh, pra të tjerët morën vesh që ju jeni gay? I didn't leave Mississippi because of discrimination. Nuk u largova nga Mississippi për shkak të diskriminimit. I moved to New York to go to school. Shkova në New York për të vazhduar to the Juilliard School of Drama. Në shkollën Juilliard të dramës. But there is discrimination in Mississippi. Por diskriminim kishte në Mississippi. Just like there is discrimination in Albania. Ashtu siç ka edhe në Shqipëri. So that if a kid goes to school in Italy, he's going to school in Italy to go to school. He's not going to school in Italy because of discrimination. Në Itali për të shkolluar, sepse do të shkojë në Itali për të shkolluar dhe jo pse ka diskriminim. But I grew up in the 1960s as a child. Megjithatë u rrita në vitet 1960. When black people, African Americans, were very discriminated against. Afroamerikanët ishin shumë të diskriminuar. And when I was a very small child, when I was 7 years old, 7 vjeç. My father, who was a basketball coach, babai im I cili ishte trajner basketbolli, he was killed in an automobile accident. Vdiq në një aksident automobilistik. When I was 8 years old, kur isha 8 vjeç, my mother died of cancer. Mamaja ime vdiq nga kanceri. So I moved in with my grandparents. Kështu që u zhvendosa tek gjyshëri. Way in the country, way outside of a city. Larg në fshat, larg nga qyteti. And I was a very sad little sissy boy. Dhe isha me të vërtet një djalë me pamje vajzërore dhe shumë I mërzitur. Si ka mundësi se tani për shumë nuk të epi përshtypjen, nuk dukeni fare me pamje femërore? Në këto momente që po ju shohim paktën. I can look like a sissy boy. Nuk mund të dukemi tillë. Anybody can look like a sissy boy. Kushdo mund të dukemi tillë. But yeah, I was different.
Por isha pak se ndryshëm. I was different. I was different. So that Isha ndryshëm. anybody who's different in a society usually is looked Dhe kushdo që down on. është i ndryshëm në një So when shoqëri, I would look around me at the African Americans fighting for their rights, ndaj unë do të shikoja rreth e qark shikoja afroamerikanët që luftonin për të drejtat e tyre. I identified more with them Më shumë identifikoja veten me ta, than my own grandparents and cousins and sesa relatives me gjyshërit e mi, kushërinë dhe të afërmit e mi. who would use there's a very ugly word in America. Të cilët mund të përdorin do të përdorin një fjalë shumë të shëmtuar në I Amerikë. don't know if it translates. Nuk e di nëse përkthehet. It's nigger. Negro. Negër, po thuhet, po. It's a very bad Shumë e shëmtuar si word. fjalë, po. And my grandparents would use it all the time. Dhe gjyshërit e mi e përdornin gjatë gjithë kohës. I knew it was wrong. E dija që ata Even as a ishin child. gabonin, edhe pse isha I fëmijë. knew it was wrong as a child E dija që ata gabonin edhe pse isha fëmijë, because I was a sissy boy. sepse unë isha një djalë me pamje vajzërore, Because I was different. I was sepse another. isha ndryshe, isha dikush tjetër. I left school at 16 E la shkollën në moshën 16 vjeç to go to college. për të shkuar në kolegj, Because lots of times sissy boys focus on books and sepse education. shpesh ndodh që djemt vajzëror më shumë fokusohen në libra dhe në edukim, në arsimim, To escape being made fun of. për t'ju larguar talljes, përqeshjes që ata kishin. So I went to college for 3 years Prandaj vazhdova kolegjin për 3 vjet and then moved to New York City. dhe më pas u zhvendosa në New York. When I was 19, I drove a truck. Kur isha 19 vjeç. All my furniture. Ngava një kamion me të gjitha mobiljet e mia. And I was an actor. I didn't hear. Sorry. I was an actor, Dhe isha aktor. but I didn't want a lot of actors who are gay Gjithashtu një shumë aktor që ishin gay, are secretive, are in the closet. Do you hear me? No, sorry. They are secretive, they are in the closet. megjithatë unë ata i mbaj të fshet, janë si një dollap të fshet. So I didn't want to live a lie to enable myself to Megjithatë pretend. nuk doja që të jetoja në një gënjeshtër për të bërë veten time të pretendoj, So I became a writer. ndaj dhe u bëra shkrimtar. Yeah, I've always loved to write, and Gjithmonë I got a job. e kam dashuruar të At shkruaj. first, I was executive editor of Andy Warhol's Prandaj fillova një punë, Interview magazine. isha redaktor ekzekutiv For Andy Warhol's Interview magazine, për revistën Andy Warhol's Interview. and then I went to Vanity Fair, Dhe më pas kalova tek Vanity Fair. and my job was to interview actors. Dhe detyra ime, puna ime ishte për të intervistuar aktor. So I've interviewed everyone from Madonna, Prandaj kam intervistuar të gjithë, duke filluar me Madonnën, Beyonce, Johnny Depp, Sylvester Beyonce, Stallone, you name them. I do your job. Fantastike, dhe bravo. mund të si që sheni me shumë emra të tillë dhe bëja punën tënde. Except I didn't have to wear makeup. Vetëm se nuk më duhej që të bëja make-up. I didn't. Oh, because I'm not on camera. I would talk to them just Sepse nuk isha përballë privately. kamerave dhe u flisja Se po të privatisht. revistë. E lidha make-upin me diçka tjetër në fakt, sepse do duke më shumë si femër për atë. Right, yeah. But, Ah, but çfarë I roba I po would në ask. I revistë. would ask the questions. To look like Fantastike. that's why you didn't put me. Kevin, ju tani keni ardhur në Shqipëri vetëm apo keni ardhur me ndoshta të dashurin tuaj? Cili status juaj në këtë momente? Jeni No, martuar? I don't have a boyfriend. But I didn't Nuk think. kam të dashur. I thought you might have been a woman, but maybe a lesbian. Në fakt mendova që ju mund të ishit një grua, por mbase një lesbike. Unë? Oh, yeah. Kevin, le ta marr si gjuetiq po mbon. Po më gjuani atëre. Live në studio. Am I sexually harassing you? Yeah. Well, I think you're sort of sexy, yeah. Ja i sekond ta dëgjojmë Kevin. Mendoj që jeni seksi, po. Ata se vën dyshim. E kanë fjalën më pat me atë sy apo jo? Më imagjinuat në shtrate të gjitha këto. Right.
No, I didn't go that far. Jo. Nuk i ka aq larg, nuk u futa aq thellë. Që i ka shpirtëror më shumë. Dakor. Sa unë jam më shumë... Dakor. Kevin, me qëra fjala, kur jeni shok për shembull me një lesbike, apo jo? Çfarë ndryshon për shembull kur një lesbike dhe një gay bëhen bashk? Është më ndryshe se sa për shembull kur je me një heteroseksual? Merrni vesh më mirë, dua të them, e keni më të thjeshtë për të kuptuar? Apo nuk ka lidhje? We have the we know what it's like to be discriminated against. Të dyja palët ne e dim se çdo të thotë të jemi të diskriminuar. We know what it's like to sit on this side of the table. E dim se çdo të thotë të jemi të ulur në këtë anë të tavolinës. Yeah, but if it's like a straight man and a straight man and a straight woman are best friends, but there's no sex. Është një burr heteroseksual dhe një grua heteroseksuale janë shok të ngushtë, por që nuk bëjnë seks bashkë. Men and women are able to be friends without sex. Prandaj dhe ne jemi në gjendje të jemi shok por pa seks. Tani do bëj një pyetje tjetër dhe pastaj do I lë kolegët e mi që se kanë dëshirë të bëjnë një pyetje, që se kanë qef dhe janë kurioz. Unë kam një pyetje për të dy në fakt, po do e përgjigje fare të shkurtër. E kam thënë shpesh në këtë emision sa herë që bëhet fjalë për komunitetin dhe për to çështjet e homoseksualëve që janë kaq tabu ende në Shqipëri. Jam shumë kurioz ta di, Mindy, po e filloj nga ju. Në fakt, ti je homoseksual, pra gay ose lesbike. Lindi tilla apo mund të bëhesh gjatë jetës, Mindy? Se kemi kuptuar asnjëherë ti gjë. Pra, o je o s'je, apo edhe nëse si e mund të bëhesh. E dim se e them të gjë. Se ka shumë njerëz që thonë mos çani, mos zini kështu në ekran, se do na prishën kalamajt. Dhe unë që në mënyrë ndoshta abuzive I them mos u mërzisni se kalamajt në qoftë se janë, si dalin në ekran, si mos dalin. Po nuk janë, nuk bëhen. Tani unë këtë e them me garancia, thosë unë I di këto gjëra. Është fakt është abuzive. Tani Mindy ju që jeni lesbike, ma thoni ju lutem. Ju mendoni që keni lindur e tillë apo jeni bërë lesbike? When I'll answer, but usually when I'm asked that question, Megjithatë kur më bëhet kjo pyetje, my response is usually to ask the person who asks me. Përgjigjja ime është ti përgjigjem personit që më pyet, presuming that they're heterosexual. Duke marrë parasysh ata janë Were they born that way or did they become that way? A u lindën dhe ata heteroseksual apo u bën të tillë? And could you change? Dhe a mund të ndryshoni? Po kjo pra është pyetja ime, apo nuk e kemi përgjigje, se kemi përgjigje duket. Right, and so this is the same question to ask anybody who's heterosexual if they could be different than they are. Kjo është e njëjta pyetje që secili mund t'i bëjë çdo heteroseksuali nëse do të ishte I ndryshëm nga ç'është. Most people feel like they were born gay. Most people who are gay feel like they were born gay. E ndjejnë që janë lindur të tillë, janë lindur gay. And that they cannot be any different than they are. Dhe ata nuk mund të jenë ndryshe nga ç'janë. And I think that often when heterosexuals ask this question, the easiest thing is to shpesh say, kur heteroseksualet na bëjnë këtë pyetje, gjëja më e lehtë për të thënë është, could you change? If you were a man, could you be with a man? If you were a woman, could you be with a woman? Repeat again, please. Say, to ask a heterosexual the same thing, could you change? If you were a man, a mund të could you be with a ndryshonit man? nëse do ishit një burr? Could you be with a man? A mund të rrinit me një burr nëse jeni heteroseksual? Or if you're a heterosexual woman, could you then be with a woman? Dhe nëse është një grua heteroseksuale, a mund të rri ajo me një grua? And do you feel like you were born that way or did you become that way? Dhe a ndjeni se jeni lindur të tillë apo u bët të tillë, domethënë u bët heteroseksual? Po cila është përgjigjja pra Mindy? S'po ma thua, po më përgjigjesh me pyetje. The answer? Another question? Answering by Because the answer is complicated. I mean, the answer is very complicated. Përgjigja është e komplikuar. There's a lot of scientists who say that there is a genetic component. Ka shumë shkencëtarë që thonë që është diçka gjenetike? I was born that way. Unë u lind ai tillë. Okej. Pra Mindy, për ta bërë tamam me këmbë tok muhabetin, nëse tani janë dur nga parë nuk e di sa njerëz, të cilët janë në një marrëdhënie mashkull-femër, janë heteroseksual, dhe se kanë bërë ndonjëherë pyetje me vetën e tyre, ore mos do shta. Në momentin që ju shohin dhe ju dëgjojnë Mindy, a ka shanse që të bëhen si ju? Për shembull një vajzë ju shef tani, zila me një vajzë që do një djalë për shembull. A ka shanse që ajo të bëhet si ju? Ose a ka risk të bëhet si ju? Te shanset do ishte tepër. Ka risk të bëhet si ju? Ose shanse, se merre vesh. Edhe risk ka sepse.
I'm an anthropologist, so I can't answer these questions so simply. But Ndaj mund t'i përgjigjem. there's a lot of science that says that Por ka shumë shkencëtarë që there's a strong genetic component to homosexuality and a që ka një heterosexuality. komponent gjenetik të fortë homoseksual. Pra është e lindur. So is it born? Edhe. I would say if Kevin. someone chooses to be Do heterosexual, të thoja që nëse dikush zgjedh të jetë heteroseksual, then they're gay. atëherë ata janë gay. That's what I think. Kështu That mendoj. you have to make a choice to be something, then you're choosing something you're not. Duhet të bëni një zgjedhje për të qenë dikush In the kur definition nuk of zgjidhni choice. çfarë të jeni. Në çmoshë zgjedh zakonisht. Në lidhje me ka një moshë përcaktimin caktuar? I think that e zgjedhjes. most Is it some age, some Kur e zgjedh pra? No, but people don't choose. Nuk ka. People don't choose. People discover, but don't choose. njerëzit e zbulojnë, nuk e zgjedhin. O, dakor, kur e zbulon atëra? Ka një moshë për ta I feel zbuluar? like I'm in class. Mindy, Kevin. When did you first like a girl? Çfarë thot? If you're heterosexual, Herë të parë një femër. if Kur e you're kam pëlqyer apo if you're apo heterosexual, kur when më did you first like a idea girl? kur kam pëlqyer apo Në qoftë se ju jeni heteroseksual, kur keni pëlqyer për herë të parë një vajzë? do të kemi qenë në klasë 6 8 vjeçare. Dhe sa I bie klasë 6? 12 vjeç. It's when you discovered your sexuality. Atëherë ka të bëjë me kur ju zbuluat seksualitetin tuaj. May I be Ana këtë moshë crude? zakonisht. May I be blunt and crude? Jashpër? This A doesn't mund të jem lie. pak jashpër? This doesn't lie. Çfarë thot? Kjo nuk gënjen. Jo, po sigurisht që It nuk e doesn't vëm lie. dyshim që. It doesn't Kush? lie. This doesn't lie. If it E comes ndihmoni me up, këtë anglishtën. you know what you are. Ai nuk gënjen. Kur ngrefet pra, po ngref nuk gënjen me fjalë. E kuptova pra, e kuptova. Ajo çështja e ngrefet, po bravo me sa. Tani, Berisha, kryeministri I Shqipërisë, nuk erdhi dot në konferencë, më thanë, për arsye shëndetësore ndoshta, sepse morën vesh që dje ishte në sanatorium bëri një vizitë rutinë, se ka një koll Berisha, në fakt ka kaq kohë me një koll, shkoi bashkë me Lirin, me bashkëshortën e vet në sanatorium, për ta parë ç'ishte kjo koll, I thanë doktor s'ka asgjë të keqe pa merak, kishte marrë antibiotike të gjitha, po I vazhdonte kolla gjatë. Dhe më thanë që s'erdhi dot, po ndërkohë kishte pjesëmarrës tjerë nga qeveria shqiptare, më thanë që ishte Lul Basha, kryetari I bashkisë, në këtë konferencë që organizohet në Ambasada Amerikane me mbështetjen e Fondacionit Soros. E çuditshme nuk ishte Edi Rama, kryetari I opozitës, pse? Nuk ishte ftuar Mindy, Kevin? Apo ju se keni iden? I didn't organize the conference. Dakor. Nuk organizova unë But konferencën, I assume that they invited the prime minister because he's the prime minister. por mendoj se kanë ftuar kryeministrin me qenë se Po është ishte I kryeministër. ftuar, sigurisht. And when he could not come, he sent Mayor Basha in Dhe his me place. qenë se ai nuk mundi të vinte, Dërgoi Bashën në dërgoi vend të tij. Bashën në vend të tij. Dërgoj Bashën. Me qëra fjala, ne kemi një, ja, shikoni. Kemi video dhe ka mesazhin. gati. Si le Kemi dhe mesazhin e zonjës Clinton. Po pra ja, shikoni mesazhin që ka dërguar Hillary Clinton, qeverisë shqiptare. Ja, shikoni. The LGBT community continues to be persecuted and attacked, often arrested, beaten, terrorized, even executed. So United States embassies and missions are working to defend the rights of LGBT people of all races, religions, and nationalities. And it really is important that we respect every human being. Albania, where our embassy is coordinating the first ever regional Pride conference for diplomats and activists to discuss human rights and shared experiences. We've strengthened our support for civil society and programs to protect and promote human rights, because we really believe that until full and equal rights are a reality for everyone, our work is not done. History proves that the march toward equality and justice will overcome barriers of intolerance and discrimination, that we will continue to see progress and success. So wherever you are this month, I wish you a happy Pride. Opa, ishte Hillary Clinton, sekretarja e shtetit për një mesazh për qeverisë shqiptare. Atëherë keni vetëm 60 sekonda. Mindy, 60 sekonda Kevin dhe kamera më llam të kuqe atje, që do ndizet. Cili është mesazhi që I dërgoni sot gjithë komuniteti LGBT në Shqipëri, por dhe atyre që nuk janë në komunitet, gjithë heteroseksualët, cili është mesazhi juaj, apeli që ju I bëni sot?
I would say that to the LGBT community in Do Albania, të thoja që komuniteti LGBT në Shqipëri, you are not alone. ju nuk jeni vetëm. And it can get better, and it is getting better. Dhe mund të bëhet më mirë dhe po bëhet më mirë. There are organizations that you can contact. Ka organizata të cilat mund t'i kontaktoni, Alianza, Aleanca, Pink Embassy, Ambasada Pink, Pro LGBT. Pro LGBT. They're on Facebook, they're on Ata the janë në web. Facebook, në internet. Call them, get in contact because Ja, dhe në Twitter, Mund ka dhe t'i shumë telefononi Twitter. dhe t'i kontaktoni. And to the rest of the Albanian community, to the entire Albanian community, Dhe pjesa tjetër e shoqërisë shqiptare, there are Albanian gays and lesbians, and they are all around you. ata janë domethënë ky mesazh është për pjesën tjetër të shoqërisë. Ata janë shqiptar gay dhe lesbike, janë pjesë tuaja, They're part of your families, janë pjesë e familjeve tuaja, they're in your neighborhoods, janë në lagjet tuaj, they're in your work, në punën tuaj, and especially if they're in your family, dhe sidomos në familjen tuaj, love them because they're your family. I doni ata sepse janë familja juaj. Në lezetshme Mindy, shumë e mirë. Kevin? Cute, Mindy. Hi. I would tell them that I'm not here to Do e preach. thoje se I'm not here to unë preach to them or nuk to jam you për të or to predikuar, this audience. as juve, as America has audiencës. its own problems about Amerika this ka issue. probleme të tilla, probleme të veta për këtë çështje. About this issue. I came here to listen Kam ardhur këtu për të dëgjuar and to learn dhe për të mësuar and to advise. dhe për të këshilluar. I was amazed by the hospitality U mahnita nga mikpritja to me as not only a Mikpritje gay shumë. man, but Si një burr as a gay. foreigner. Jo vetëm si një burgej, por si një i huaj. I've been very touched by the beauty of this country, U preka nga bukuritë e këtij vendi, the friendliness of the people I've met, not just gays and lesbians, although I do appreciate the bravery vlerësoj guximin jo vetëm atyre që janë gay, por edhe të tjerëve and the kindness dhe sjelljes, mirësjelljes and the good-heartedness dhe zemërmirësitë që ata kanë. of the young gays and lesbians I've met in this country. They're very brave. Të rinjve gay dhe lesbike që kanë takuar And në këtë vend, and janë they- shumë të guximshëm. And they are not leaving their country. Dhe ata nuk do të largohen nga vendi i They tyre. are staying in Albania because they love Albania. Ata do të rinë në Shqipëri sepse e duan Shqipërinë. And I hope Albania loves them back. Dhe shpresoj që Shqipëria t'ua kthej këtë dashuri. Ishte Kevin Sessums dhe Mindy Michels, një gay dhe një lesbike të deklaruar të dy histori interesante të jetës tyre që ne treguan në këtë studio, të gjithë ju që mbrini tani dhe thoni mos e humbëm pa merak, i kapni nesër në orën 11 paçarek në Klan HD dhe ritransmetim, ose pas nesër në Klan Kosova. Unë të i përcjell, falenderoj që më erdhën në studio, falenderoj gjithsesi se thuaç përfaqësues e shoqërisë civile që më ndihmuan për t'i marrë në studio, Kristi Pinderin dhe Xhenin. Falenderoj gjithashtu përkthyesen që kemi mbrapa kurizit tonë dhe që na ndihmojnë në këtë komunikim dhe ju kujtoj të gjithëve se pas pak çastesh do të jemi në studio me Erli Muradin e Gazetës Shqiptare, Sanela Meçon e ABC-s, Anila Bashën e Shqiptare.com dhe Arion Sulo e Gazetës Mapo, të katër kryeredaktor për të komentuar, hedhur dritë, dekriptuar dhe për të hamundsuar çfarë ka ndodhur këtë javë në Shqipëri pas zgjedhjes presidentit Bujani Shani. Rikthehemi më njëherë pas pak me dua trokitje, faleminderit.